Në prag të nisjes së sezonit turistik në të gjithë vendin ka nisur aksioni për pastrimin e brigjeve të lumeve dhe detit në bazë të një urdhërit të kryeministrit. Bashkia e Elbasanit së bashku me institucionet të tjera vendore është angazhuar në pastrimin e luginës së lumit Shkumbi në territorin e saj dhe përreve. Sot zëvendës ministre e mjedisit ishte pranishme në brosh, ku paralajmërojnë dëshkim të ndotësve të mjedisit. Ministria e mjedisit është duke punuar për një kuadër legislativ shumë të mirë, i cili do të tregoj e para se ku do të depozitohen mbetit urbane në gjithë Shqipërinë, në mënyrë që ato të mos depozitohen në asnjë fshat tani më në grykdhërtjet e lumeve, në grykat e lumeve, në grykdhërtjet e lumeve, në brigjet e lumeve. Së pari, së dyti jemi duke punuar për vendimin e kostit tarifës, cili do të përcaktojë se sa është kostua në gjithë Shqipërinë e gjithë këtij shërbimi dhe sa do të duhet të tarifohet çdo qytetar në gjithë Shqipërinë në mënyrë të unifikuar si metodologji. Për të parë se sa le të themi vlen ky shërbim dhe sa do duhet tarifohet çdo qytetar për të, bazuar në parimin mbar botror tashmë që ndot si paguam. Ajo që jemi duke marrë si fazë tretë është fakti që ndot si vërtet paguam, por kur është ndotës i përsëritur dhe e shkel mjedisin, do të duhet të penalizohet. Dhe pikërisht për këtë është tu edhe inspektoriati, të cilët nesër pas këtij direkt pas përfundimit të këtij aksioni në javën tjetër do të merren me një urdhër i cili ka dalë nga ministri tashmë, i cili përcakton përgjegjësinë e çdo institucioni për të rregulluar dhe për të sistemuar çështjet e mbetjeve të tyre dhe përgjegjësinë e çdo bashkie e cila ka funksion pastrimin e territorit të saj në të gjithë territorin e saj dhe bazuar në këtë pastaj do të kemi për mos mirëmbajtjen e territorit do të kemi edhe penalitetet e duhura. Prefekti Maksim Alaj tha se puna vazhdon në të gjithë qarkun e Elbasanit me angazhimin e të gjitha bashkive. Jemi në javën e aksionit për tokën që duam, aktualisht jemi në njësinë administrative papër. Janë dhe dy institucione vendore që po merren me pastrimin e kësaj zone, është inspektoriati i pyjeve mjedisit dhe ujërave dhe drejtoria rajonale e mjedisit. Aktualisht, siç po punohet, po punohet në gjithë qarkun e Elbasanit, duke filluar që nga Peqini dhe deri në, jo siç e shikoni dhe vetë situata, nuk është ashtu siç ne dëshirojmë që të jetë, por aksioni do të vazhdojë deri në përfundimin dhe pastrimin e komplet shtratit të lumit Shkumbin. Inspektori e inspektoriatit shtetëror për mjedisin, pyje dhe ujrat i bëri thirrje të gjithë qytetarve dhe institucioneve që të mbajnë ambientin pastër. Pas të urdhrit të ministrit për një tokë të pastër, nga data 16 deri në 22, jemi bashkuar këtij aksionit si inspektoriati shtetëror i mjedisit të pyjeve dhe të ujrave, për të patur një mjedis të pastër. Në bazë të ndarjes zonave, është caktuar zona jonë për afër lumit Shkumbin, nga ura e Broshkës deri në Peqin. Kjo ecuri mund të zgjasë një ose dy ditë, prandaj unë si kryeinspektori i bëj thirrje të gjithë institucioneve apo dhe subjektet private, edhe qytetarëve të bashkohemi ti aksioni për të patur një mjedis të pastër. Aksioni për pastrimin e vendit do të vazhdojë edhe në ditët në vijim.